Zonja dhe Zotrin, shtëpia e modës Blini, me dizajner Lavdrim Kukaj, prezanton koleksionin Pranverë-Verë 2016. With you.
Zonja dhe Zotrin, Shema Sahiti, prezanton koleksionin Pranverver 2016.
eveniment u mundësua nga sponsori general Istanbul Dantel. Gjithçka që ju imagjinoni, te ne mund ta gjeni. Sponsorët mbështetës: Uni, qendra më e kompletuar me produkte dhe pajisje për sallone bukurie, përfaqësues general për Kosovë, Inashi Argan. Jaguar, Eva Professional. Ne jetojmë me kryevepër, kompania Bavaria. Anea Accessories. Hotel Sirius. Extreme Pizza. 2B Studio. AMC Corporation. Detergenti Bingo. M Production. Hotel Golden. Visari Design. Retex. Cost Trade. Finesse. Fitnessi Gym 24/7. Fibula Travel Agency. Hoteli në Turqi Rio La Vitas. No End Shoes. Party Store. Golden Restaurant. Urban Taxi. Game Plus ACT dhe revista VIP Albania. Sponsor të pijeve: Seifa Wine, Jägermeister, Uj Rugove, Bira Peja, Golden Eagle dhe Relax. Sponsor mediatik Koha Visioni. Zonja dhe zotrin, Grina Shehaj prezanton koleksionin Gardino delle Rose, pranverver 2016. The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. No, you're not fooling anyone.
Zonja dhe Zotrin, Valo Andresis, prezanton koleksionin Pranverver 2016. And it's costing my Cause you're mine.
Zonja dhe Zotrin, Imrane Uka, prezanton koleksionin Idealizëm, pranverver 2016. Thank you.
Zonja dhe Zotrin Sadete Gashi prezanton koleksionin Vigë, pranverë verë 2016. Zonja dhe Zotrin, Vlora and Kaltrina prezantojnë koleksionin Precious Dream, pranverë verë 2016.
All hail the outlaws, Spielbergs and Kubricks. It's our time to make a move.